Përshëndetje të gjithëve, jemi së bashku drejt për së drejti në Report Televizion pa humbur kohë, ju njo me disa prej zhvillimeve kryesore. Ndjekim së bashku. Mjeku onkolog Edmond Gashi është proceduar penalisht në gjendje të lirë nga agjentët e komisariatit numër 6 në Tiranë pasi ka thyer masën e sigurisë arrest në shtëpi të caktuar dje në gjykatë lidhur me skandalin e onkologjikut. Pas masës ai është drejtuar një restoranti në kundërshtim me vendimin e gjykatës. Në dosjen për abuzimet e disa mjekëve me shërbim ndaj pacientëve me tumor, flitet edhe për shqetësimin e ngritur në mesin e tyre nga kobalti, lënda radioaktive që u solli në Spitalin Onkologjik në vitin 2021. Është ende mister se kush e porositi lëndën radioaktive që përdoret vetëm në Afrikë dhe Indi. Prokuroria e Tiranës ka sekuestruar pasuri me vlerë 50 milion euro, të cilat dyshohet se janë vënë nga trafiku i drogës në Belgjikë. Në mesin e pasurive që janë sekuestruar, janë dhe ato që i përkasin Kristian Boçit dhe bashkëshortes së tij Drilona Boçi, personazhe të njohur mediatik në vendin tonë. Apeli i posaçëm la në fuqi masat e sigurisë për Emiliano Shullazin, Armando Ndrecën, Naim Stafukun dhe disa persona të tjerë nën hetim si anëtar të 7 bandave kriminale të goditura nga operacioni Revanshi, në kuadër të cilit u lëshuan 50 urdhër arreste. Në vigjilje të 248 vjetorit të pavarësisë së Shteteve të Bashkuara, i ngarkuari me punë SBA-s në Tiranë ambasadori David Wisner e vuri theksin në rëndësinë që ka kjo ditë për popullin amerikan, por edhe në lidhjen e fortë një shekullore mes dy vendeve. Vetë dorëzohet në polici ish zyrtar i AMP-s Kushtrim Selimi, i cili në bashkëpunim me ish punonjëse në agjencisë Regina Omeri dhe gazetarin Ervin Hasanaga publikonin artikuj denigrues për krerët e policisë. Si pas hetimeve, Selimi urdhëron të shkrimet dhe Omeri ja përcilë të gazetarit. Presidenti Amerikan Joe Biden dhe rivali i tij Donald Trump kritikuan njëri tjetrin për ekonominë, abortin, imigracionin, politikën e jashtme deri tek sulmet personale. Biden u shfaqi dobët, ndërsa Trump u shmang kritikave për pagesat pornografike.